Jan Kej. Shit, jemi bëjmë kërë. Policia rrugore në zbatim të kodit rrugor ka nisur një fushat të ndërgjegjësimi sensibilizuese për qytetarët të cilët kur kalojnë karre gjatë nuk përdorin vendkalimet e këmbësorëve. Si fillim ndaj qytetarëve është proceduar me këshillim dhe pas këshillimit po vendosen dhe masa administrative për shkelje të nenit 188 të kodit rrugor. 28 torët e fundit janë vendosur gjithsej 50 masa administrative për shkelje të këti neni. Fillimisht po përdoret në zonat urbane ku ka ngarkesë dhe përdorusit e rrugës janë më shumë këmbësorët të cilët peshojnë kare gjatën, por dhe në akset rrugore se në ato rrugët interurbane dytësore. Vlera e gjobës në bazë të nenit 188 të kodit rrugor varion nga 500 lek dhe në 2000 lek të reja. Masa vendoset në bazë të kartës identitetit dhe karta identitetit mbajtë si garanci dhe në likuidimin e masës.